Sezoni turistik jo vetëm që shumëfishon numrin e banorëve në qytetin e Durrësit, por shton ndjeshëm edhe atë të automjeteve. Në këto kushte, policisë rrugore I duhet të angazhohet me të gjitha forcat për të mbajtur nën kontroll qarkullimin dhe për ta disiplinuar atë. Shefi I njësisë rajonale të qarkullimit rrugor, Blerim Laci, shprehet se, pavarësisht ngarkesës, deri tani numri I aksidenteve në raport me sezonet e shkuara turistike është reduktuar ndjeshëm. Po është vërtet që ka pasur një fluks madh, sidomos korrikun, po ashtu dhe fillimi I qershorit. Policia e shtetit ka marrë një sër masash, duke filluar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, ku është detajuar bërë një plan masash për sezonin turistik. Pastaj është bërë një plan masash I veçantë nga drejtoria e policisë dhe nga komisariati I policisë Durrës, bashkëpunim me gjithë sektorët që operojnë në fushën e sigurisë. Policia rrugore e Komisariatit Policisë Durrës ka marrë një sër masash duke shtuar efektivat në të gjitha zonat pothuajse që janë me trafik të rënduar për arsye që vinë pushuesit nga të gjitha vendet. Zonat me trafik të rënduar më shumë sot për sot janë zona plazhit, por që ka pas një rrëdh, du të theksojmë një rrëdh shmëri të trafikut nuk ka pasu asë njëherë një blokim, po ashtu, ashtë një ndime malë që ka ardhë levizis dhe përdorosit rrugës rruga re që është hapur nga aunaza e plazhit, si dhe rruga po ashtu një aunaza vogël që është nga hyra një e portit që del po prap për në hyra të plazhit e kura dajlanit rruga re në gjitë me portit. Po ashtu kemi pasur, do të theksojmë se kemi pasur një fluks dhe shtim të automjete dhe në rrugën e curilave për në plazhin e kalmit që është hapur një, po themin e një plazh shumë I frekuentuar, ka pasur një dyndje të pushuze, po ashtu gjitha këta akse rrugore do të theksojmë se janë të monitoruara me punojës policie në çdo rast, si patrullat policisë rrugore dhe patrullat e policisë rendit që jemi në bashkëpunim. Duke marrë parasysh faktin se qyteti I Durrësit në këtë periudhë bipopullohet edhe nga shqiptarët e Kosovës, në ndihmë të policisë rrugore të Durrësit kanë ardhur edhe mjete dhe efektiv të policisë rrugore të Kosovës. Ndërkohë, gjatë sezonit turistik, ashtu si e gjithë policia e shtetit, edhe njësia rajonale e qarkullimit rrugor ka kaluar në shërbim të përforcuar, duke punuar me orare të zgjatura dhe pa leje të zakonshme. Për të mbajtur nën kontroll situatën, ata janë treguar të rrept në administrimin e sanksioneve. Ku 10 personave u është hequr dhe leja e drejtimit. Afro 600 studentë të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës kanë marrë diplomat e tyre, duke mbyllur me sukses një nga sfidat më të vështira të jetës. Në këtë ditë të shënuar për jetën e tyre, në ceremoninë e diplomimit, krahas drejtuesve të universitetit dhe pedagogëve të tyre ishin të pranishëm edhe mjaft prej familjarëve, për të qenë dëshmitar të nisjes së një rrugtimi të ri, ndoshta edhe më të vështirë. Rektori I Universitetit të Durrësit, profesor Mithat Mema, përshëndeti studentët në këtë ditë të paharruar për ta. Dhe ju sot nuk jeni ajo top diplomë që ju merrni, por ju jeni ato student specialist të aftë për të përballur me tregun e punës, por mbi të gjitha qytetarë të denjë për të marrë në dorë jo vetëm fatin tuaj, por dhe fatin e familjes dhe shoqërisë dhe më gjerë. Më pas erdhi edhe momenti solemn. Nisi thirrja e emrave të studentëve, të cilët, të veshur me togën karakteristike, dolën për të tërhequr diplomat. Pa dyshim që nuk mund të mos ndolte edhe lamtëmira e studentëve, përmes hedhjes së kapeleve. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm edhe drejtues të organeve të qeverisjes vendore, të cilët u uruan studentëve suksese në përpjekjet e tyre në të ardhmen. Universiteti Aleksandër Mojsiu u themelua në vitin 2005 dhe për herë të parë çeli dyert për studentët në vitin akademik 2006-2007. Fillimisht, Universiteti I Durrësit pati dy fakultete dhe një shkollë të lartë profesionale. Ndërkohë, sot ai është rritur dhe zgjeruar shumë, me 6 fakultete, të cilët ofrojnë mundësinë e studimit në 3 ciklet e studimeve të larta. Aktualisht, Universiteti I Durrësit ofron 66 programe të ndryshme studimi, të ciklit të parë dhe të dytë. Rikthehet në qytetin e Durrësit Bienalja Netët e Muzikës Klasike nga violinisti Florian Vlashi. Aktiviteti organizuar çdo 2 vjet në qytetin e lindjes së violinistit përfaqëson çdo vit një tematikë ndryshe.
Tema e këtij edicioni, I cili do të zhvillohet javën e parë të gushtit, do të jetë Spanja, një përzgjedhje kjo jo e rastësishme. I dashuruar me tingujt e së bukurës dhe të Spanjës, vendi ku Floriani punon prej vitesh, ai tenton të krijojë një lidhje mes dursit dhe muzikës spanjolle. Kam kënaqësinë të prezantoj ditën e parë sot, që do të zgjasë afërsisht një javë. Është festival që si gjithmonë me të njëjtën strukturë, ku çdo natë do të dedikohet një epokë të caktuar të historisë së muzikës. Pra është si gjithmonë një shëtitje në epoka të ndryshme të muzikës. Ashtu si edhe para edicionin para kaluar, ky edicion do ketë një temë, një fije lidhëse që do të jetë Spanja. Spanja si një shëtitje në vendin në shëtitje muzikore në vendin e Cervantesit. E veçantë tjetër në këtë aktivitet është Alessandro Castriota Skanderbeg, një pasardhës I herojit ton kombëtar që vjen nga Italia. Do të kemi nderin të prezantojmë aktorin dhe dramaturgun Alessandro Castriota Skanderbeg, stërnipin herojit ton kombëtar. Per cui mi sento comunque Ndjehem pjesë e Shqipërisë, sa herë që kthehem këtu ndjehem shumë mirë. Jam I nderuar që jam ftuar në këtë festival e kam shkruar këtë monolog posaçërisht për këtë aktivitet, ku kam analizuar një aspekt I cili nuk është analizuar dhe shpesh, ai I tradhtisë. Ky aktivitet, I cili është organizuar që nga viti 2003, vazhdon të ruaj traditën e tij të mirë, që koncertet të zhvillojë gjithmonë në mjedise të veçanta, duke ju shmangur monotonisë së organizimit vetëm në sallën e Pallatit të Kulturës. Një nga këto mjedise, këtë vit do jetë dhe ai spitalit të qytetit të Durrësit. Banorët e njësisë administrative Suç kanë zhvilluar sërish një protest ku sipas tyre po bëhet prerje paligjshme e drurëve në kurorën e Malit të Balqajit. Ata janë vendosur në fshatin Kurdari, fshat në të cilin sipas banorëve kalojnë çdo ditë makina me lëndë drusore të prerë pa kriter. Kryetarët e fshatrave Suç, Skëndera e Kurdari, Shefki Patli, Xhevahir Duka e Mazllëm Çeliku thanë se situata është tepër e rëndë dhe se shteti nuk po merr asnjë mas për ndërprerjen e kësaj kasaphane në malin e Balqajit, megjithëse institucionet përgjegjëse janë lajmëruar vazhdimisht që prej 3 vitesh. Në protestën e sejntes, ata I kanë bërë kërkesë bashkisë Klos, si dhe kanë vënë në dieni edhe prokurorinë e Matit lidhur me këtë problem. Tani na jemi drejtu me letra aty ministrit të mjedisit, edhe I kemi kërku që kjo për natyrore që ju ka dhënë saj komune të ruhet për këto arsye. Duke qenë se ato janë shfrytzuar pa kriter, vitet e kaluara ka mbetë një pjesë kuror e Balqajit, që është bë problem disa vite. Edhe vjet, edhe ato tani kanë filluar një firmë, nuk e dim se si është puna sepse ne nuk kemi të thona për këtë firmë, janë dy tani, që një u bën dy, edhe po shfrytëzojnë masivisht për ta shkatruar komplet ato që ka falë natyra. Unë jam një interkutar të fshatrave të ish komunës Suçit, fshati Skënderaj, dhe ne ka mbi 3 vjetë që kërkojmë thjesht një drejt edhe kena denoncojmë një masakër që bëhet pyet në kurorën e Balqajit. Nga këtë ankesa tona, edhe sot, që është drejt degradimi totalisht kurora e Balqajit, nga shumë element që për ne janë të paligjshëm sepse nuk ka pse shkatron kurorën malin tonë. Po, ja denoncu disa e ka shkuar komisariati, janë nga komisariati pas disa orësh janë ulur. Në mbështetje të banorëve të njësisë administrative Suç ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike MAT Alfred Ahmed Cenaj, I cili u bëri thirrje instancave përgjegjëse të ndërhyjnë sa më parë për të ndalur prerjet e paligjshme në pyetje. Qytetarët shqetësimet tilla janë ngritur edhe më përpara, është kërkuar të dëgjohet zëri tyre, ka marr dieni që një peticion I firmosur nëse nga informacioni kam pra 650 banor të këtij komuniteti kanë kërkuar që kjo kuror, kjo pasuri e këtyre qytetarëve të mos shfrytëzohet pa kriter dhe pa rregull, ndërkohë po ndodh krejt e kundërta. Kam informacion dhe burim informacioni nga banorët se kanë bërë me dije për këtë situatë kryer tani Rishtas, ku nga një vizitë banorëve atje është vënë se ka një grabitje të pasurisë spyore jashtë zonës së shfrytëzimit,
dhe zyra e pyjeve të matit ka kthyer përgjigje banorëve se nuk dinë kush janë autorët dhe për këtë arsye banorët kanë vendosur të drejtohen prokurorisë për gjithë autorët e kësaj masakre. Nga ana tjetër mësohet se firma që shfrytëzon malin e Balgjajt është e licencuar në këtë veprimtari, por shqetësimi i banorëve është se firma në fjalë po pret edhe pemët që ndodhen jashtë zonës së licencuar. Matianët përkujtuan të premten 72 vjetorin e kryengritjes populore Matiane të vitit 1943, ku rreth 3000 burra e gra ngritën në luftë kundër okupatorit fashist italian. Kjo ngjarje është kthyer në një ditë feste për popullin e Matit, pasi shënon një nga datat më të rëndësishme të luftës antifashiste nacional çlirimtare. Fillimisht aktiviteti ceremonial nisi para bashkisë Mat, ku ishte e pranishme edhe banda frymore e Ministrisë së Mbrojtjes. Më pas u mbajt një konferencë solemne dhe u bën homazhe pranë lapidarit kushtuar kryengritjes popullore matiane, i ngritur pranë Muzeut Historik Mat. Mbi kryengritjen e 31 koriku të vitit 1943 dhe lavdin e kësaj ngjarje historike, foli përgjegjësja e Muzeut Historik Mat, Suzana Kurti. Pikërisht sot, natën e 31 koriku, duke gdhirë një gusht i vitit 1943, rreth 3000 forca matiane luftarake të mirë organizuara dhe në bashkëpunim me fqinjë tan nga Kthella, Lura e Celita, Martaneshi e Dibra u hodhën në sulm të përbashkët kundër forcave e garnizoneve ushtarake italiane të përqendruara në disa zona të krahinës son, si në Burrel, Komsi, Klos dhe në Qafvull. Në emër të veteranëve të luftës antifashiste nacional çlirimtare foli përfaqësuesi i Komitetit të Veteranëve të Matit, Shef Qet Leshi. Kam nderin dhe kënaqësinë e veçantë që në emër të organizatës së veteranëve të luftës antifashiste në çarqimtare të rrethit, komitetit dhe kryesisë së tij, t'ju sjell përshëndetjet më të ngrohta vëllazërore të gjithë ju pjesëmarrësve në këtë takim përkujtimor, kur shtuar 72 vjetorit të këngëtjes së mbar popullore të Matit të 31 korrikut 1943. Drejtues të pushtetit vendor, deputet të zonës si dhe familjare të afërm të të rënve në kryengritjen popullore matiane, vendosën kurora me lule pranë lapidarit kushtuar 31 korrikut. Të pranishmit u njohën më nga afër me veprimet luftarake të kryengritjes popullore matiane, duke vizituar pavionet kushtuar kësaj ngjarje të shënuar në Muzeun Historik Mat. Nuk gjen qetësi tragedi fatkeq në Orman Atlantik, prej muaj që janë kërruar në portin e barit, ku është nënshtruar hetimeve për të zbuluar shkaqet dhe shkaktarët e zjarrit që e përfshin atë në fund të dhjetorit të vitit e kaluar. Prokurorët, teksa kanë shkuar në traget për të vijuar hetimet, kanë parë se ai ishte bërë objekt i disa tentativave për vjedhje sendesh të ndryshme me vlerë që kanë mbetur aty. Në hambarin e tragedit, disa nga autoveturat janë gjetur të hapura me forcë, ndërkohë që bagazhet ishin kontrolluar rendësisht. Prokuroria e barit ka hapur një proces hetimi për zbardhjen e këtij krimi, por ende nuk ka identifikuar autorin ose autorët e mundshëm të vjedhjes. Më 28 dhjetor të vitit të kaluar, tragedi Norman Atlantik tek sa lundronte nga Igumenica për në Ancona, u përfshi nga flakët në ujrat e detit jon. Në atë kohë, tragedi transportonte 222 automjete të ndryshme, 487 pasagjer dhe një ekipazh prej 12 personash. Aksidenti shkaktoi 12 të vdekur, ndërkohë që 18 persona të tjerë vijojnë të jenë të zhdukur. Me që porti i regjistrimit të tragedit ishte bari, hetimet u morën përsipër nga prokuroria e barit, e cila ka ngritur disa akuza, por ende nuk ka zbardhur plotësisht aksidentin. Ndërkohë, tani që tragedi është ankuruar në bari, duket se grabitës të ndryshëm kanë dashur të vjedhin sendet që gjenden aty. Për shkak se gjithçka në traget përbën provë materiale, autoritetet nuk kanë lejuar boshatisjen e tij. E kjo ka tërhequr grabicit, të cilët më së shumti i vënë syrin automjeteve që ende mund të kenë brenda sende me vlerë të pasagjerëve.
Pas fermerëve francez, tani janë ata belg që protestojnë kundër hapjes së plotë të tregut evropian, gjë e cila ka dëmtuar prodhimet vendase. Ndërkohë që në Francë protestuesit ishin më së shumti prodhuesit e fruta perimeve, në Belgjik janë blegtorët ata që kanë ndërmarrë veprime ekstreme duke bllokuar edhe rrugët kryesore të vendit. Bashkimi Evropian që para disa vitesh ka nisur heqjen graduale të kuotave, e këtë vit ato nuk ekzistojnë më. Tani secili vend antar i Bashkimit Evropian, sa i përket sektorit të bujqësisë, mund të prodhojë sa të dojë e tashes ku të dojë. Por për shkak të kushteve, kostoja e prodhimit nuk është në të gjitha vendet një lloj. E detyrimisht edhe çmimi është i ndryshëm. Heqja e kuotave ka bërë që prodhimet e disa vendeve të mbushin tregun e vendeve të tjera, për shkak të çmimit më të ulët. Në Belgjik, kjo ka sjell dëm të jashtëzakonshme për blegtorët, pasi çmimi i qumshtit të tyre është më i lartë se sa i vendeve të tjera. Në mënyrë demonstrative ata kanë bllokuar rrugët, ndërkohë që kanë protestuar deri dhe para institucioneve të Bashkimit Evropian në Bruksel. Problemeve që vijnë nga vendet anëtare të Unionit ushtohen edhe ato nga vendet e tjera për shkak të hapjes së tregjeve ndërkombëtare. Pavarësisht situatës së krijuar, Bashkimi Evropian nuk ka ndërmend të kthehet mbrapsht. Megjithatë, Komisioni Evropian ka njoftuar disa masa, të cilat mund të ndihmojnë fermerët të mbijetojnë zhvillimeve të pashmangshme të hapjes së tregjeve në mbar botën.